Në lagjen e ishkënetës në Durrës, jeta e qytetarve vlen më pak se sa në çdo zonë tjetër. Nuk është i pakët numri i personave që kanë humbur jetën gjatë këtij viti, vetëm nga aksidentet rrugore, ku viktima e fundit ishte një kalimtari që përfundoi në gomat e automjetit. Këto aksidente vijnë si pasojë e mungesës së sinjalistikës rrugore. Këtu para një muaji, këtu e kam parë vetëm me sytë e mi, që një grua këtu matan, nuk e di nga është, e ka marrë zhvar makina 40 metra. Po, nga semaforët që nuk punojnë, keni probleme? Po, shumë probleme, se këtu nuk kapin sinjal fare. Ke probleme, ka pas, këtë rrugë ka pas shumë probleme. Këtu është vrarë njerëz, se bëhet semaforët, s'ka as semafor, as gjë. Tu kalosh me frikë. Gjithë ato, s'do mos në tritë, s'do mos plak atë herë, pleqt, s'di as gjë. Kalon biçikleta shtyp, kalon komsor shtyp. Këtu do të kishte vazhdimisht semafor. Dhe disa aksidente, disa vdekje kanë ndodhur këtu për arsye të semaforit. Këtu kalojnë fëmijë gra pleq. Po punuan këta edhe shoferët ecin shpejt. Ka patur aksidente në këtë rrugë? Sa dush. Plot ka pas. Sidomos tek semafori tjetër aty poshtë ka pas shumë. Po shumë kemi frikë. Sepse kalojnë e mbrar shumë njerëz këtu. Duhet ka nevojë për një mbikalim. Për gjithë tash është marrasin farmase. E në pritje të ndërgjegjësimit të institucioneve, qytetarëve të zonës së Ishkënetës nuk u mbetet gjë tjetër veç se të bëjnë kujdes teksa qarkullojnë mes automjeteve.